Shëndetje. Kemi ardhur këtu për të ofruar 100 vende të lira pune në forcat e armatosura për kushtar aktiv. Regjistrimi vazhdon deri në 21 qershor. Mosha e pranimit është nga 18 deri 26. Nga momenti mbarimit të fazës së regjistrimit, kemi fazën e konkurimit, i cili bëhet në 3 procese. Testimi intelektual, testimi fizik dhe testimi psikologjik. Në muajin shtator ofrojmë edhe për 50 vende pune për oficer. Shoqata Mbrojtja e Drejtave të Grave ofron kurse formimi profesional për 20 vjetësh. I kemi të gjitha kurset, i ja japim tregu, bashkëpunojmë me zyrën e punës, kemi një bashkëpunim të jashtëzakonshëm. Dhe jemi një nga prurjet më të mira për gratë në nevojë. Mirë, kemi në bashkëpunim, një në bashkëpunim pra zyrës punës dhe lecoj funksimin e Komitetet të Rome dhe Egjiptan në qytetin Berat. Edhe këtu, ka nevoj? Kemi në plan të apim një dyqan nga shtatori dhe presim si vit. Përshim në tje, në vijim nga Albania Rafting Group. Kemi një rritje të konsiderueshme të turizmit këtë vit krahasuar me vitin e kaluar. Kemi kapacitete që të punësojmë ndoshta edhe 50 të rinj, ti trajnon vet, tu ofrojmë dhe kurs të gjuhëve të huaja, por duam një mbështetje më të gjerë në shkollat me njësë kërë. Kemi hapjen e një linje të re. Do hapjen linje të re? Po, po, nuk të qërë për vend e pune. Sa? Në të më dhjetë vend e pune. Jemi tre promomenje, tre big market dhe kësishim duke hapë një big market. Keni kërkesa po? Sa vende pune janë këtu gjithsej sot? Sot janë 300. Për Marketing Albania, në shërbim në sektorin e shitjeve online, call center në gjuhën italiane. Aktualisht kemi rreth 50 punonjës, këtu në Rat, në selin tonë, pasa janë në selitet e tjera. Keni nevojë për më shumë? Po, jo. Sa? Sot kemi hapur edhe rreth 5 vende vakante. Vete dhe sonë, nga marrë që për të të qovë. A, përdonin për këtë, Liu Zhou? Po, përdonin Liu Zhou, kokën. Disney, përparse, shkollë. E vetëm një kërkesë që kemi nga Kuçova, magazina me kushte më optimale. Derisa një pasioneri të ngrihet në nivele që edhe mund të ndërtoj. Të pak të në kjo që ka hapë filialin këtu, ka edhe një ndërtesë goxha bashkohore në Durrës. Po e di edhe në Durrës e me, po këtu si të dhja. Këtu kemi hapë një filial. E konë shtafë nga fillimi. Sa kemi në vëndë për vëndë treja? Po, 15. Sa? 15. 15, o? Po, është hapur e regjë? Jo, ka gogja, ka arë 15. Po, pëse, një ka arë nevoje për shumë, o? E duham në njësë. Jo, duham për njësë njësë. U në ka, për s'ka për njësë njësë, di e di. Ne jemi subjekte e gjëresat dipu dhe merëmi me prodhimi për konfeksioneve, rrëpa pune, por problemi jo në qëndronë të këtu më jam mjëndë më të zirëvërë. Kemi në qovë, dhe aktualisht kam 30 veta, por duhet t'i dyfishoj, sepse nuk më ngonë profesion nga ana ime, që të menagjoj edhe 30 të tjerë. Thjesht nuk kemi mundësi apsire ambienti. E identifikuar në apsire? Po. Tek uzina mekanike. Ajo e uzina mekanike, po, po, po. Si edhe? Mirë. Si edhe emrin? Iris. Këti si edhe emrin? Kjara. Shko në shkollë? Po. Si e mësime? Shumë mirë. Shumë mirë, apo qka shumë mirë? Shumë mirë. Bravo. Kemi pëllim me bime medicinale. Njërë që ka një këtëve medicinale. Për shneshe. Ne jemi e kompani që eksportojmë rrët 2500 tonë. Po e di, e di. Medicinale. Kemi rrët 2500 fermerë. Dhe më që e merë me këtë punë. Vitë për vitë marit dhe me fuqe punëtore dhe të shtitë. Kemi nevojë edhe për 20 punëtor të jetë. Ju duhet ekonomist? Ne duhet ekonomist, punëtor të specializuar. Mi takuar të mbleta e artë, se fituam mbleta e artë. O, e di, e di. E cënë mirë puna? Puna mirë, jemi akoma në investim. Keni nevoj për punojës tjerë? Punojës në vazhdimisht, marim, në përmjetë zyrës punës. Keni nëse puna? Mirë, shumë mirë. Po, kemi, deri në datë 23 qershor, kemi nevojë për 5 punonjës, për gjithmonë kërkesat janë në rritje, sepse ne kemi dhe hotelin, kemi dhe subjektin fason.
Ne jemi një projekt i bashkëpunimi gjerman dhe në bashkëpunim me zyrat e punës kemi organizuar këndin e CV-ve për gjithë ata që s'kan marrë një CV dhe kanë ardhur në Panajir. Shikoj një vend pune që intereson, mund vinë ta përgatisim këtu, ne i drejtojmë, i këshillojmë. Një është kam punë? Po, mundojmë, nuk e mirë. Po, po mundime s'ka, që i panë? Mirë. Swiss Kontakti, këshillim breton sine, është një projekt cili kanë fokus në migrantët të rinjë të kthyer nga Gjermania, cilët ne i drejtojmë në këshillim drejt një profesioni. Sigurisht që funksionon, ne kemi një grup që realisht është duke u zhvilluar profesionalisht dhe të jetë gati për të dalë në tregun e punës. Keni nevojë punojnë dhe ju? Po, kemi nevojë për 10 punojës. Kemi 112 të punësuar, janë për sezonat. Ju eksportoni apo keni tregun vendas? Dhe eksportoni? Edhe eksportoni. Vazhdoj nga peron në fushën e përpunimit të qumshtit. Aktualisht ka 230 punojnës. Kërkon të punësoj edhe 10 punojnës të tjerë, si që janë edhe profesionet që kemi shumë. Prodhojmë qërçate për spitale, për hotele. Mirë, keni vërë punojnës? Kemi nevojë. Mirë. Duam punëtor sa më shumë se kemi mungesë punëtorësh. Po i duam specializuar apo i trajnoni vetë? Edhe i trajnojmë, po edhe të specializojmë. Shëndet ju zotë kryeministe, si jeni? Mirë. Prodhojmë produktet, ne po themi eksportojmë për eksport 100%, kemi 250 punonjës dhe jemi në kërkim të 50 punonjësve të tjerë. Keni kërkesa? Kemi kërkesa, deri tani 8 punonjës ku kërkues janë paraqitur. Shëndet. Ne jemi Katerina Firenze, një firmë që një jenë të tregun botëror me markën e saj, konkuron të tregun botëror. Vini kam qenë në të ju? Po, keni ardhë. Aktualisht kemi rreth 380 punonjës, kishëm për muajin maj, fillim qershori 50 kërkesa, 35 i kemi plotësuar, kemi dhe 15 aktualisht. Subjekt fason. Ju ecën mirë? Mirë, kemi plotësuar. Fabrike e Kocka. Po, ka filluar funksionale? Po, ka. Keni probleme për në kontorë për atë kohë? Jo, nuk kemi probleme. Në shumë në kësime për unës, pësën se ka rrimët e këtu anë. Po, vinë. Po, vinë. Po, vinë. Po, vinë. Ne jemi pason një Intex, roba qepsi, momentalisht kemi 178 punësuar, kërkojmë shumë mundësi punësimi, jemi një pason në rritje, momentalisht e këtyra e punës kemi bërë një kërkes për 20 punëtorësh. Mirë, shumë mirë. Keni nevojë për punojës pra? Po, këtë muaj kemi aktualisht nevojë për 30 punojës. Për muajin qershor kemi më shumë nevojë për punëtor, kemi korrikun ngushtin kur kemi dhe fluksin e punës. Duhet inxhinier. Kemi një kona duhen, sepse do zgjerojmë. Sot në Panajirin rajonal të punësimit Berat 2018, u ofrojë gjithë konkërkuesve të Beratit dhe mba rajonit 300 oferta pune. Për pjesën e marsit, prilit kemi arritur pjesën e objektivave, kemi arritur në 87 të ndërmjetësuar. Nga këta janë ndërmjetësuar njëkohësisht çdo muaj konkërkues që kanë qenë nga skema e ndihmës ekonomike dhe ish ndihmës ekonomike. Ishte shumë interesante ndërsa shikonin në Panajir, që kishte edhe të rinj të moshave 16, 17, 18 vjeçare, të cilët ishin të interesuar të punonin edhe vetëm gjatë sezonit verës. Ky është një mesazh shumë i mirë që i përcjellim dhe gjithë të rinjve të tjerë, të cilët duan të integrohen në tregun e punës, që të kenë ato eksperiencat e parë sa më parë të jetë e mundur. Për ne, për zyrat e punës është shumë e rëndësishme dialogu i vazhdueshëm me bizneset dhe afrimi i bizneseve në evente të tilla, edhe jo vetëm kur organizojmë këtë Panajirin, por edhe në raste të tjera në mënyrë të vazhdueshme gjatë gjithë vitit. Është e rëndësishme sepse ka një transformim të rëndësishëm të gjithë procesit që zhvillohet nga zyrat e punës, edhe këtu në Berat, me thënë drejtën, në të gjithë qarkun kemi zyra punë shumë aktive, kanë realizuar objektivat. Presim rezultatet e majit, po bazuar në marsin dhe prillin ku filloi një proces i organizuar ndryshe me objektiva për çdo zyrë pune dhe me projeksionet e majit deri tani, prekim tavanin e 10.000 individëve të punësuar vetëm nga zyrat e punës. Kështu që objektivi për 25.000 deri në fund vitit vetëm nga zyrat e punës, pavarësisht çfarë punësimesh bëhen jashtë këtij procesi ku kompanitë
bëjnë proceset e tyre është i realizueshëm edhe është një objektiv domethënës për të thënë që kush vërtet do punë dhe nuk pret në kafe një punë në shtet, mund të filloj një punë. Natyrisht që në një pjesë të konsiderueshme këto vende pune janë me paga më të ulta, por ama fillohet me pakturë dhe pastaj fillon rritet, siç kemi parë në të gjithë eksperiencat e këtyre panajireve, që pastaj mbas një periudhe pune si fillestar, mbas përfitimit të aftësive të nevojshme, ka rritje të vazhdueshme të pagës.